Lavi jam I dashur. A pas ka mendimet gabushme ajo. Apo zavendësot ka ajo? Nuk zavendësot. Pse bëhen këto punë pra? Për shkak se ne. Në fen tonë të zgjeruar. Në fen tonë të gjërë. Në fen tonë të madhe. Në fen tonë të dashur. Nuk jemi të rënjosur. Allahu Gjelle Gjelani u që zdenë. Po jemi mjellën këtë fe. A shë vërtesën këtë fe jemi të mjellën. Po I kemi fut në konë dhemin e arës saj fe. Në sa kemi qenë. Na sa kemi qef, qaq, unë jam musliman, deri sa se më ka shpu kur kush me fërfëra. Me manu dikush fërfëra në vesh, jo, ka dalë të më falësh, që tash nuk jam bas musliman. Në që thëmë unë a gjithë, në ato me zhjithë të qera. Unë jam musliman, ama deri sa një interes, për intereseve së mu ka prek. Me mu prek dhe një interes, për intereseve, dhe jo, qështi të më falësh ti. Shtis jam bashkë qashtu që shki me nduti, jam pak ma qetër një kaqore. Une jam hojtë prej o gjallarve edhe I shërbej islamit me sinceritet, deri sa nuk më kanosët dhe një punës. Kur të më kanosët dhe një punës, të në qërë a thotë, ja, nuk e lidhëm me këta që shki bashkë me dhe një punës. E pra mirë, një islam, në emnin e Allahu Gjellë Gjellalu, në fanë tonë, ulemon, unë ti, qetëri, a dhe në punë I thojnë kësajnë kursia. Kjo në kursi nuk ka dhe në pune, vlasdhi dashur. Kjo në kursi nuk ka dhe në pune. Kua dhe një pune, së gjallar, të ulemat e islamit? Të ulemat e islamit. Ashtë veni punës në kursi të gjamiës. Ashtë veni punës në mihrabin e gjamiës. Ashtë veni punës në qoshin e gjamiës. Ashtë veni punës në qoshin e mezhlisin dhobë. Ashtë veni punës në shpinën e devës. Ashtë veni punës në midisin e arës. Ashtë veni punës të qelë kanal. Por të qelë kanal ati vlavit tanë mi kaldu se Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë kështu. Kja veni punës në islam. Kështu, kja dekrat I hëgjës në islam. Punë dhënës I hëgjës në islam. Ashtë Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shalu. Me ajet në Kurani Kerim ka thonë. Hoa gjtë të bekum. Unë ju kam zgjell juve ju që tjeni ulema. Vetë ju s'keni mund me zgjell vetë vetën. Unë kam dasht o ulema të islamit në botë ka jeni që ju tjeni ulema. Allahu Gjelle Gjelalu, kështu në shprejnë Kurani Kerim. Pra, kush të kalon punën? Kush të shtin punë? Kush të kalon dekretin? Dekretin të kalon madhnia Allahut kur t'ka zgjell për hoqë.